Kosova ka kapacitete mjekësore për kryerjen e transplantimit të veshkave, por për shkak të mungesës së ligjit, kjo është ende e pamundur. Ndërkohë në janar, deri me 12 persone janë referuar jashtë vendit për operacionet të tila. Kjo u kushton shumë edhe pacienteve, por edhe shtetit i cili duhet të mbuloj 70% të pagesës. Kosova ende nuk ka ligj që rregullon transplantimin e organeve. Si pasoj, shumë pacient kosovar i amësyn vendeve të Evropës për transplant. Në muajin tetor, nga reparti i nefrologjis, janë rekomanduar 2 pacient për transplantim të veshkave, kurse nga janari, ndim të til kanë kërkuar 12 pacient. Më saj di, muajin e kalumi kemi dhënë 2 rekomandime për transplant jashtë, që kanë siguru dhurus nga familjarët, motra, vllau, prindi, e tjerë, që nuk e dim, dhurusin edhe pse realisht edhe dhurusve ne i testojmë. Testojmë ato analiza që realizohen në Kosovë. Kosova ka kapacitete mjekësore për kryerje të transplanteve, me disa kushtet që duhet mbështetur nga Ministria Shëndetësisë. Nefrologët, kirurgët janë gati, anesteziologët në besiguri janë gati, vim vetëm një transfuziolog ose një tipizus që i bën tipizimin e indëve dhe organeve. Me miratimin e ligjit, unë besoj që edhe kjo punë kishë më kryu shpejt nga Ministria. Për operacion të til, shteti u del në ndim pacientëve deri në 70% të pagesës. Si pas fondit të sigurimit shëndetësor, buxheti i ndarë për programin për trajtim mjekësor jashtë institucioneve shëndetësore publike është 6 milion euro dhe nuk ka buxhet të veçantë për sëmundje apo procedurat të caktuara. Mjekësor jashtë institucioneve shëndetësore publike në vitin 2020 ka pranuar 17 raste për transplantim të veshkave, ku kostoja financiare ka arritur në 212.000 euro. Ndërsa për vitin 2021 janë pranuar 23 kërkesa, ku kostoja financiare është rreth 280.000 euro. Projekt ligje për transplant është proceduar në Komisionin për Shëndetësi në legislaturën e kaluar të kuvendit, por për shkak të shpërbërjes së kuvendit, tani duhet proceduar nga fillimi. Ka pas premtime nga qeveria që ta procedojmë, mirë po deri tash nuk shohim që ka ndonjë iniciativë dhe nëse qeveria nuk e vazhdon të procedojë ligjin për kuvend, atëherë mbetet në iniciativën tonë si deputet ta propozojmë një ligj tjetër. Ministria Shëndetësisë konfirmon se vendi nuk ka ligj për transplantim, përveç atë për transplantim të indeve dhe qelizave. Sipas këtij dikasteri, iniciativa për miratim të këtij projekt ligji ishte ndërmarrë, por më pas ishte tërhequr pas konsultimeve me një mision ndërkombëtar.